Banorët e një pallati në Lajme bashkimi në Vlorë janë ngritur këtë të shtunë në protestë pasi janë kundër vendosjes së antenave telefonike në pallatin e tyre. Të irrituar nga kjo situatë, ata kanë protestuar duke kërkuar ndërprerjen e punimeve. Shqetësimi jonë është që nuk lejohet të vihet në taraca jo. Ska përse të vihet. Kush e miratoj atë? Jo e morëm leje në Tirana, jo erdhëm në bashki, e firmosi... E ka firmose Dirama, erdi këtu, e firmose Dritan Leli, për qa është ajo? Nga zokë, lantarat, palati ishte joni. E kemi blerne, s'ka të drejt palejen ton, nuk dhe asë një tullë, si ligjërisht. Ata kanë marë asë lekën, asë në pjetën, asë në bënë, vajtën e montuan palejen ton. Kjo është anormali. Si pas banorve, kjo që po i bëhet pa marë leje nga askush, është shumë shqetësuese dhe kërkojnë që me njëherë të hiqen në të kundërt do të marrin vetë situatën në dorë. Në pallatin tonë ja duke punuar, duke montuar një antenë celulare. Kja është vrastare, kanceroze, tepër e rrezikshme, edhe 10 km largë është e rrezikshme, jo me mbi koka tona. Problemi ynë është sepse kërkojnë të vendoset një antenë celulare mbi pallatë. Është shqetësimi të gjithë banorve, jo vetëm kjo është e rrezikshme, po ka krijuar dhe një panik të madh mes banorve. Ne kërkojmë që qeveria shqiptare të dalë me një vendim në parlament edhe të heqë antenat celulare nga qyteti. Në këtë pallat jetojnë 64 familje dhe asnjë prej tyre nuk është dakord me vendosjen e antenave. Qytetarët i bëjnë apel shtetit të marrë masa pasi ka krijuar panik edhe te fëmijët e tyre.